Partia Demokratike është duke u bërë çdo ditë dhe më qesharake me akuzat për avion të padukshëm që ngrihen në qiejet e Shqipërisë. Një herë nga malet e Gjadrit, një herë nga këneta e Divjakës e një herë nga rrugët e Pelenës. Askush nuk i ka parë këtë avion imagjinar, përveç ish-kryetarit të PD-s Berisha dhe zëdhënësit të sotëm Basha. Partia Socialiste e fton opozitën të bëhet serioze dhe të ndalojë këtë lum akuzash të paskrupulta dhe përmtepër qesharake, të cilat nuk bëjnë asgjë tjetër veç se tentojnë të cënojnë imazhin e vendit dhe të forcave të armatosura me një qëllim të vetëm: marrjen në mbrojtje politike të ish zyrtarëve të lartë të Ministrisë të Mbrojtjes, të zhytur deri në fyt në korrupsion. Prokuroria i ka nisur tashmë hetimet me kërkesë të Ministres së Mbrojtjes. Nëse opozitës i ka mbetur qoftë edhe një fije serioziteti, pretendimet e saj leti paraqes në prokurori për të mos vazhduar e për të mos u bërë gazi botës, sikurse është bërë këto ditë përmes deklaratave dhe qëndrimeve qesharake. Faleminderit.